Po me edhe faktet edhe studime që e më botërisht tregojnë që e njëjta formë e dhunës me bazë gjinore, cila deri më tani është ushtruar në hapësira fizike publike, tash është kthyr në hapësira online dhe mund të themi prap ushtrues dhunës janë njëjtë, janë djem, janë burra dhe viktima janë vajzat edhe gratë. Po çka është e veçantë e dhunës online, kryesisht do të thotë prej asaj që ashit edhe tash direktiva e BE-s që e thotë është një qëllim mbrapa i kësaj dhune është po ashtu edhe me i mbajt gratë sa më nën kontroll, do të thotë tu i luftu zonat e tyre, sidomos gratë e zëshme, gratë që janë në politik, gratë që lypin ndryshime në shoqëni, më shumë të këto gra atakohen në platforma online, ne kemi pa edhe në kohë të fushatave, qoftë gratë të cilat kanë folë ndoshta kundër partisë në pushtet, janë sulmu, qoftë gratë të cilat janë të kandidu për pozita ndryshme njëjtë, po sulmohen dhe prandaj është ky theksi i trajtimit të kësaj forme të dhunës nga këndi i dhunës me bazë gjinore, sepse i afekton gratë dhe vajzat. Dhe prapo e them që janë djem dhe burra të ndryshëm, nuk mujna me thonë që ka një profil të caktuar, do të thotë po janë të gjithë ata djem dhe burra të cilët ushtrojnë dhunë edhe në hapësira fizike, e që ndoshta neve na befasojnë, sepse janë burra që janë edhe të emancipume dhe të edukume dhe vinë nga qyteti edhe kanë qasje në informim, po që i shfrytëzojnë këto platforma pikërisht me këtë qëllim për me i friksu gratë e zëshme apo për me i mbajt në kontroll gratë me cilat kanë pas ndonjë raport ma herët, si që janë për shembull rastet kur kanë qenë lidhje, pastaj e përfundojnë një lidhje dhe mandej vazhdojnë me i shantazhu me çkado fotografi intime që i kanë bo gjatë periudhës kur kanë qenë lidhje, apo edhe me imazhet të tjera të rrejshme, të cilat i përmendi edhe prokurori sot dhe u përmendën këtu, vetëm për me kriju një situatë që gruan e sulmume, viktimën në këtë rast me e mbajt të friksume dhe me mbajt të pashpresë që ajo me ngrit zonën edhe me kërku mbështetje. Faleminderit shumë, zonja Rezniqi, cilat janë barierat kryesore që përballen gratë kur i raportojnë këto raste të dhunës digjitale dhe çfarë roli lumë fakt shoqëria civile në këtë drejtim, edhe pse po ndodh kjo dhunë digjitale, apo mendojnë që është ma lehtë ndoshta nëse këta që kanë kërcënu vazhdimisht fizikisht ose kanë përdor çfarëdo forme të presionit ndaj grave dhe vajzave, tash në hapësirat digjitale, në këto rrjete sociale, po mendojnë që s'ka pasojë apo? Po realisht, po besoj që gjithë secili e dha një mendim në aspektin e asaj se qysh më tepër prekin gratë dhe vajzat në këtë drejtim. Tu e përfshi këtu edhe faktin që kemi të bëjmë një formë të re e cila targeton në përgjithësi qytetarët, popullsinë në këtë drejtim, po në veçanti gratë dhe vajzat kjo e bën akoma ndoshta më komplekse gjithë këtë situatë, sepse na në vazhdimsi tregojmë ose vëjmë pas situata të shumta ku ka një lloj qasje më ndryshe në aspekt atyre që ne i identifikojmë si grupe të marginalizuara dhe në vazhdim e kësaj përfshihen patjetër edhe gratë dhe vajzat dhe padyshim që në këtë aspekt ndoshta barierat të cilat i përfshin këto mund të qenë edhe bariera strukturore, edhe sociale, edhe institucionale, edhe gjitha këto. Përfshto këtu edhe faktin e ndoshta një mungese shumë të qartë të kornizës ligjore, po edhe faktin e mungesës kapaciteteve duhura dhe thjesht për faktin fillimisht që kjo është diçka e re dhe pastaj edhe në aspekt të përgjithshëm të atyre sfidave të shpeshta që ne i hasim në aspekt të punës së zinxhirit institucional. Na në vazhdimsi mundohemi që prandaj me kontribu në këtë aspekt në mënyrë që edhe ato mundësi që mund të ekzistojnë në raport të hezitimit ose të mungesës së besimit në institucione, thjesht që ta zbusim atë qasje përmes ndoshta një shtridhje të dy anshme. Në një anë përmes punës tonë të vazhdueshme në aspekt të vedisimit që e bojmë, por në anën tjetër edhe përmes punës së përbashkët me institucionet në identifikimin e problematikave dhe punën në përmirësimin e aty nëpërmes rekomandimeve konkrete. Sepse qëllimi parsor i krejt kësaj pune është që mu përmirësu situata dhe qytetarët me pas një qasje të duhur në drejtësi, në rastin konkret, gratë dhe vajzat me pas një mundësi dhe një qasje të tyre të lirë që me adresu rastet
marrë parasysh me çfarë situate mund të përballen. Prandaj në momentin që ekziston një besim i qytetarëve, në këtë rast i grave dhe vajzave tek institucionet shtetërore në trajtimin e rasteve të tyre, normalisht se edhe raportimi do të jetë më i lartë. Na e kemi pa këto bashkarisht edhe me Adelinën edhe me kolegë tjerë të shoqërisë civile, të punës tonë të vazhdueshme ndër vite që kemi bu fillimisht në aspekt të rasteve të dhunës në familje, ku nëse kthehemi mrapa vite më herët, rastet që janë raportuar të dhunës në familje kanë qenë numër jashtëzakonisht më i ulët se sa që janë sot. Përkundër që ne edhe sot vazhdojmë bëjmë thirrje dhe konsiderojmë që janë të nënraportuara, megjithatë ka një diferencë shumë të madhe. Ngjajshëm edhe me këtë formë të re të dhunës, konsiderojmë që nevojitet një punë e vazhdueshme e jona dhe institucioneve bashkarisht, e institucioneve që me bu punën e vet në mënyrë të përgjithshme dhe profesionale, në mënyrë që me kriju qatë besim tek qytetarët që mujnë me adresu këtë raste, ndërsa e jona që me ndihmu në ngritjen e vetdijes për këto dhe në anën tjetër edhe me identifiku kudo që mund të ketë zbrastira ose probleme të caktuara, që pastaj përmes rekomandimeve me i përmirësu ato, sepse nuk është e lehtë kur në veçanti kemi ndoshta një sistem të tillë shoqëror ku specifikisht të raste të cilat i përmenden edhe për prokurorit, edhe për hyries, edhe për Adelinës që kanë të bëjnë kryesisht me targetim të grave vajzave të reja, të cilat ndoshta edhe hezitojnë të raportojnë edhe për shkak të stigmatizimit mas ne që mujnë me ndinë këtë situatë, sepse ndodhemi në një shoqëri kryesisht, domethënë me një rreth më të ngushtë edhe krejt kjo problematik thjesht mundet ndoshta shumë lehtë nëse ne e kemi një qasje të përbashkët bashkëpunuese, edhe në të njëjtën kohë një trajtim të dur profesional dhe një qasje të ndjeshme ndaj kësaj situate, është rrugë që i hap rrugë hapave të parë për me fillu me adresu si duhet këtë formë. Pastaj, normalisht se duhet punohet në vazhdimsi në raport të eliminimit të secilës prej këtyre barierave, edhe të punës të drejt për drejt me viktimat, edhe me kryrësit, po edhe me institucionet në përgjithësi, në vazhdim e ngritjes së kapaciteteve dhe përmirësimit të situatave të vazhdueshme. Kështu që krejt këtë sferë, për mund ndërlidhe dhe ndoshta me pjesën e fundit, po shumë e rëndësishme që përveç krejt qasjes ndaj viktimave dhe asaj, edhe ndaj kryerësve të ketë një qasje të duhur, fillimisht në raport të ndëshkimit të këtyre veprave penale, sepse gjithmonë e kemi thonë që një pjesë e qëllimit të dënimit është edhe tek parandalimi, ndërsa përtej kësaj edhe në raport me punën e tyre, sepse nganjëherë duket se ka një lehtësie më të madhe në kryerjen e veprave të tilla penale online, se konsiderojnë që nuk do të arrijnë të identifikohen ose nuk do të arrijnë gjenden, por që ashtu siç ka avancu teknologjia për me kry veprat penale, ashtu ka avancu edhe për me identifiku, thjesht duhet me shfrytzu gjitha ato mënyra, gjitha ato kapacitete, me ngritë edhe në kuadër të institucioneve tona, dhe është vetëm një formë që me adresu që duhet mas ne krejt këtë çështje.